Kushner e djive. Se ka marruar akoma ngjarjen tragjike të Himarës, ku voglushja e pafajshme humbi jetën nga goditja fatale e një skafi në bregun e detit. Dhe sot, kur vala e madhe reagimeve mbi plagën e sapo hapur është fashitur, por edhe me qënë se jemi pikërisht këtu në Ministrinë e Brendshme, në një moment ndryshimi në policinë e shtetit, kam dëshirë të ndaj një reflektim me publikun dhe naturisht edhe me ju që jeni gjithë skuadra drejtuese e ministrisë dhe e policisë. Dhimbja për një jetë aq të re, të rrëmbyer aq egërsisht me një shkelje aq e papërgjeshme rregullave, sinqerisht më ka gryer me ditë dhe me natë. Edhe kur i shkruajta edhe tani që po i lexoj këto rreshta, prap kam një ndjenjë shumë të fortë revolte për faktin se shkelsi i cili u kthye në vrasës nuk ishte një pushues i zakonshëm, po ishte një punonjës policie, që normalisht edhe si pushues duhet jetë shëmbulli i respektit për ligjin dhe për rregullin. Ky fakt besoj e bëri tragjedinë jo vetëm për prindrit dhe për familjarët e voglushes, po dhe për çdo shqiptar, jo thjesht të dhimshme, si çdo të ishte gjithsesi, pavarësisht se kush ishte autori, po dhe shumë revoltuese për shkak pikërisht të profilit të autorit. Dhe ajo tragjedi nuk kishte do të tje dhe nuk ka do të sot asë një ngushëllim, se s'ka si të ketë ngushëllim për familjen e një fëmije viktim, ama është vendi të thuhet besoj që dhe në kulmin e një dhimbje ekstreme, ajo familje thjesht të regoj një vetë përmbajtje të hatashme, esencën e traditës më të mirë shqiptare, duke kërkuar madje mos politizimin e fatkesish. Dhe përurësisht respekt për ta që edhe në kulmin e rëbaljes me plagën më të pangushlushme, që ndruan aq njerëzisht lartë. Në anë tjetër ishte vërtet një neveri e gjallë se si më të pangushlushmit e të pangushlushmëve u shfaqen ulëritësit profesionistë. Në politikë dhe në media, a thua se voglushja fatkeqe iku nga kjo botë për të furnizuar me gjakun e saj angjëllor makinerin djallëzore të urrejtjes që nuk resht së gjiruari dipër, janë po ata. Madje, jo vetëm s'dua të merrem me ta, por arsyeja pse i sjell këtu është se dua ta them publikisht me keqardhje që bëra gabim që u mora në reagimin e parë me njëherë mas ngjarjes dhe krijova padashje dhe keqkuptimin se kisha me gjithë ata që me plot drejt ishin të tronditur e të revoltuar, njësoj si që isha dhe unë vetë. Por në fakt si ishte kështu,
Dhe gjithë ata duhet a din që jo vetëm i kam mirë kuptuar, po madje me veten time në heshtje i kam përgëzuar me respekt dhe ata djemë dhe vajza që u vetë organizuan në rrjetet sociale për dalin një protest paqësore qytetare këtu para Ministrisë Brendshme, pavarësisht se përsëri ai soi për cilën fola e shkatroi dhe atë protest. Natyrisht nuk isha dakord me opinionin e tyre që voglushën e vrau shteti, por ndaj me ta dhimbjen për ngjarjen dhe revoltën për disa nga pset e ngjarjes për te i fatalitetit. Dhe hyrja në këtë fjalë me këtë tragedi ka lidhje me nevojën për ta pasur parasysh qoftë kontekstin e udhkryqit ku gjendet policia në muajt e fundit, qoftë natyrën e sfidës që ka policia për ta kapërcyer me sukses të udhkryq dhe për të shkuar më tej përpara. Dhe duat ngre këtu sot një pytje pasi e kam pytur veten në fakt shumë shpesh. A ishte ai individ i paudh me skafin e ti brastar shëmbëltyra e sot me policisë shtetit? Sepse nga kjo pytje me përgjigje e saj vazhdon në dy rrugë krejt të ndryshme dhe jo paralele pastaj arsyetimi. Dhe unë them jo. As ai që uroi të marrë ndëshkimin më ekstrem, pikërisht pse ishte edhe oficer policie, dhe as të tjerë individ të cilët vetë agjencia e mbikëqyrjes policore i ndjek, i heton, i ndalon brenda uniformave blu, ja dorëzon drejtësisë, nuk janë shëmbëltyra e policisë shtetit. Ata janë thjesht jashtëmbetjet një organizmi që është në transformim, ku paudhësit dhe paudhët brenda llojit nuk mungojnë, por pa diskutim luftohen, dhe luftohen më shumë se asnjëherë më parë, edhe pse le ta themi që në muajt e fundit kanë marrë një lloj hovi të paudhët dhe paudhësit brenda llojit në policinë e shtetit, një hov që duhet prerë sa më parë me forcën e ligjit dhe të disiplinës ushtarake. Dhe përfitoj nga rasti këtu ta them diçka që jam i bindur që nuk e di askush në opinionin publik, sepse kjo është punë e brendshme, jo për bujë, po për punë, që fal angazhimit të trupës dhe drejtimit profesional, po edhe të vendosur të agjencisë së mbikëqyrjes policore nga drejtori i ri i përgjithshëm i policisë, vetëm nga janari në qershor të këtij viti janë dënuar me burg, me vendim gjykate, 29 punonjës policie, me arrest shtëpie 31 tjerë dhe 23 tjerë akoma me mas ndalimit ushtrimit të çdo detyre dhe shërbimi publik. Dhe 12 nga këta të ndëshkuar për shkelje natyrore të ndryshme janë ish shefa komisariatesh apo sektorësh dhe madje edhe një drejtor. Pra, prerja e drurve të shtrëmbër në rreshtat e gjatë dhe të drejtë policisë shtetit është pjesë e pandashme e rritjes dhe fuqizimit më të shumë saj. Dhe ky është një stad tjetër, një standard i ri, i pamendueshëm deri disa vite më parë, të cilën e ka sjellë pikërisht
një politik e re me policinë e shtetit. Që nga rekrutimi, tani më prej kohësh pa parti, pa krushi, pa rushfet, tek shkollimi i rikthyer në sistem pas asaj mbylljes absurde të akademisë së policisë, e deri tek promovimi, te trajnimi, monitorimi punojësve të policisë. Pa folur për trajtimin e tyre apo pagat, uniformat, që janë sot si dita me natën, megjithëse pagat ka ardhur koha të rriten përsëri dhe do t'i rrisim, me një herë do t'i rrisim, sidomos për nivelin bazë. Por, thënë kjo, që do të thotë në thelbë se pavarësisht e çfarë thuhet, dhe gjithmonë do thuhet, për fatkeq, nuk ka pasur kurrë në historinë e policisë së shtetit një raport si ky që ne kemi vendosur me policinë e shtetit. Raport respekti, raport besimi dhe raport i bazuar tek mbështetja e plot politike e të gjithë drejtuesve të përgjithshëm të policisë së shtetit, paprishtë. Ky është fakti. Ashtu si kundër është fakt që ka drurë të shtrëmbër, shtrëmësia e cilve ka rënë në sy, sidomos në periudhën e fundit, që duhen prerë, dhe ka akoma shumë rrugë për të bërë, drejt ati niveli asaj maje ku duhet dhe duhet të angjisim të trup, në shërbim të qytetarve dhe të vëndit tonë, pa haruar gjithsesi, dhe këtu duhet të kujtoj për ata që na ndjekin, sepse kjo është një luftë e përditshme e jona dhe policisë shtetit në fakt, që policia e shtetit vazhdon të i paguaj sot dhe gjithë ditën akoma kusure plot sa duash, një drejtësie të kalbur dhe të korruptuar, e cila po pastrohet hap pas hapi nga lartë poshtë, po poshtë aty ku meren vendimet përditshme që lidhen me veprimtarinë e policisë së shtetit, është ende e mbytur nga llumi. Sa e sa janë rastet që mund t'i numërojnë drejtuesit e policisë që janë këtu se i kanë pasur në kurriz rastet të dhimshme gjithë të vite, kur policia ka harxhuar kohë, ka harxhuar energji, madje ka rrezikuar dhe jetën për t'ju hedhur hekurat atyre që gjykatat u kanë rrahur shpatullat, vrasës, për dhunus, dhunus në familje, dhe i kanë nxjerrë liri për të rikryer të njëjtat krime, identike. Dhe është mirë ta dinë të gjithë që dhe ai pahudhi i Marës nuk duhet të ishte në policinë e shtetit, jo për atë që bëri, por sepse agjencia e mbikëqyrjes policore e paçuar në prokurori për të ndjekur penalisht për shkelet ligjit. Ai gjykata e rikthen detyrë dhe një prokuror që më pas mori atë që i takonte dhe që meritonte u shkarkua nga vettingu, jo për këtë rast, po sepse ishte një llum, ja mbylli përfundimisht çështjen dhe e pafajsoi dhe e zbardhi komplet duke e rifutur në trupën policore, që nuk ka çfarë bën tjetër përveç se të hap derën kur tjetri del si dhunus i ligjit dhe rikthehet si
i pastër dhe i pafajshëm nga njerëzit e ligjit. Këto nuk janë justifikime. Këto janë fakte. Këto janë skandale të cilat policia i vuan. Pjesa dërmuese e policisë që jeton me profesionin, jeton me pasionin e punës dhe drejtuesve të saj, i vuan. Ne këtu, qoftë drejtuesi i radhës i Ministrisë Brendshme apo unë, i vuajmë. Dhe marim kosto. Të pa merituar në këtë rast dhe për këto arsye. Ne u angazhuam si asnjëherë më parë dhe për shkak të eksperiencës që nga shtatori i shkuar që ky ishte sezoni turistik më i miri, më i pastri, më i organizuari dhe më i sigurti. Dhe nga veri poja në Sarand, fal një angazhimi maksimal të Ministrës Turizmit dhe të Ministrisë Turizmit bashkë me gjithë bashkitë bregdetare dhe kryetarët e bashkive, kemi një bregdet dhe rrugë turistike me i pastërti si asnjëherën parë. Si asnjëherën parë, për herë të parë, Shqipëria nuk ka dalë në asnjë media ndërkombëtare si vend i pistë, i ndotur nga njerëzit, me plera këtu dhe me plera atje. Të gjithë e kanë vërë. Ashtu si kundër një rrjet i tërë vrojtuesish në plazhe, ushtri u mirë organizua, ka akoma shumë punë për ta, por faktikisht si asnjë vit më parë. Plazhet publike të garantuara edhe fal punës me policinë e shtetit si asnjë sezon më parë. Por duhet ta pranojmë sot që zhvillimi i shpejt i trafikut ujor, bashkë me rritjen dhe zhvillimin e turizmit, na ka vënë si asnjë vit më parë në vështirësi serioze këtë vit, me një numër shumë të shtuar mjetesh ujore, në një vend në Shqipëri që se kemi as traditën, as trashëgiminë e kulturës detit, as sensin e masës në përdorimin e mjeteve të ujit, që vitet e fundit janë shtuar dhe shtuar shumë duke u bërë gjithnjë më problematike. Dhe pavarësisht se u vendosën rregulla, u bën një plan i detajuar masash, u bën instruktime të vazhdueshme, përdoruesit e mjeteve të ujit janë shfaqur thuajse të gjithë si shkelës rregullash. Dhe trupat policore të kufirit që mbulojnë këtë pjesë të aktivitetit turistik nuk kanë qenë lartësinë e dur, sidomos në bregdetin jon, ku është edhe faktikisht shfaqja më akute e problemit për shkak të thellësisë shumë afër bregut dhe afrimit në breg të gjithë motoristave të ujit. Gjë që solli dhe tragjedinë. Dhe shkarkimi i zinxhirit komandues të policisë kufitare me krye drejtorin asaj trupe ishte vendim i dur, por nuk mjafton. Prandaj edhe në ndrejtimin e zëvendës kryeministres, me pjesëmarrjen e ministrit të brendshëm dhe disa ministrave të tjerë, ka nisur puna për një reformë të plotë, strukturore të gjithë ngrehinës institucionale që lidhet me detin. Është një lëmsh absolut. Ishte i padukshëm deri dje. Deti deri vonë ka qenë i vdekur, edhe komerdarët ishin vënë në moratorium, por çdo vite më shumë duke u rritur ky aktivitet në det, dhe kur deti po hyn çdo ditë më shumë në ekonominë e turizmit dhe vetëm, ky është një lëmsh që është kthyer në një pengesë reale. Janë 6 ministri dhe janë 7 institucione që kanë kompetencat e tyre në det. Dhe mbi vendosen, përplasen me njëra tjetrën, dhe kjo situatë duhet të marrë fund, jo mbas disa vitesh, po
qysh në sezon e arshëm, duke u bazuar ke modelet më të mira, duke fuqizuar rojen bregdetare, duke i hequr një pjesë të madhe të këtyre ministrive dhe institucioneve nga punët e detit. Po ashtu, kam kërkuar ministrit që të krijojmë një njësi speciale policore, cilën do ta quajmë Jonada, dhe vitin e arshëm të jetë aktive në monitorimin e plazheve nga uji dhe nga ajri, me mjete ujore të motorizuara dhe me dron për të garantuar sigurinë plot në ujë për pushusit. Duke imponuar rregullat e lëvizjes mjeteve ujore dhe njëkohësisht pajurën në qaf për inerci të gjitha atyre që vizitojnë Shqipërinë përmes ujërave territoriale dhe që nuk kanë asnjë arsye që të shohin policë me sy, për sa kohë nuk kërcënojnë asgjë. Zdua ta zgjas këtu për të thënë që ky hall me mjetet e ujit nuk është sidoqoftë vetëm në Shqipëri. Këtë hall me mjetet e ujit, me aksidentet në ujë e kanë edhe vende që kanë shumë vite eksperiencë në kuriz, ndryshe nga ne që s'kemi eksperiencë. Por dua të ngrej një pyetje që mendoj është e rëndësishme. Në cilin vend zhvillimi ka ardhur pas sjellje me vete edhe dëme edhe fatkeqësi? Sa aksidente rrugore kishte kur nuk lejoheshin makinat private dhe kur askush nuk hynte me makinë në Shqipëri? Besoj, kush ka qenë i ri në karrierë në atë kohë dhe është sot këtu, nuk do thot dot më shumë se sa me gishtat e dorës, besoj. S'kishte makina. Po zgjerimi i rrugëve, po rritja e shpejtësisë, sa aksidente më shumë solli. Po rritja gjithnjë më shumë e numrit makinave më të mira, më të shpejta, sa e rriti numrin aksidenteve në rrugë. Pse i them këto? Jo për të justifikuar çfarë do të thotë, por për të thënë që të shkruash ligje, të shkruash rregulla, nuk mjafton. Duhet shumë vullnet, duhet shumë këngulje, duhet shumë durim, duhet aftësi dhe duhet dhe kohë. Lishmëria nuk vihet me urdhër peshkut, kultura e ligjit nuk ngrihet po aq kollaj sa një pallat, po edhe një pallat i do disa vite për të ngritur dhe për të bërë i banush. Ama, një gjë është e sigurt që për të ndërtuar kulturën e ligjit më shpejt, duhet ta mishërojnë atë njerëzit e ligjit dhe në rastin e drejtësisë dhe gjykatës dhe prokurorëve e dim që ky është një proces që do kërkoj kohë dhe do na vazhdojt na kërkoj të paguajmë me dhimbje ndodhira nga më të ndryshmet, por në rastin e policisë shtetit duhet bëhemi të prerë që figura e oficerit policisë, e punojësit policisë, duhet ta mishëroj kulturën e ligjit. Ne kemi hyrë prej disa vitesh në trajektoren në zbritje të aksidenteve rrugore. Ky është fakt, sepse është rritur cilësia e sigurisë në akset rrugore, është forcuar kontrolli, edhe përmes makinave inteligjente të matjes shpejtësisë, po është rritur shumë cilësia e procesit dhënies leve drejtimit, e kolaudimit dhe certifikimit të makinave të automjeteve, si dhe pa tjetër, mbas kaq vitesh, është rritur dhe ndërgjegjësimi i vetë drejtuesve të mjetëve. Unë e di shumë mirë që ka disa që asë nuk duan të dëgjojnë shifrat, por ne shifrat kemi. Që të orientohemi në terrenin e fakteve, se nga vim, ku jemi dhe ku mund dhe duhet shkojmë. Prandaj le të kujtojmë që në vitin 2012 kishim 334 të vdekur nga aksidentet rrugore në vit, që do thotë çdo ditë pak a shumë.
përveç disa djelave. 334. Vjet kishim 900 persona. Këtë vit, deri tani, kemi, ose më sakt, numrin e kam marrë deri pak ja për para, 95. Dhe Shqipëria i ka përjetuar dhe i përjeton të shtrira më vonë në kohë pasojat e zhvillimeve, cilat tjeret i kanë përjetuar shumë kohë për para nesh, ose më gradualisht sa ne, sepse nuk kanë qënë si ne, totalisht të izoluar, pa makina, pa mjete, pa pronë private, pa zi. Në rënjët vazhdushme, dhe këtu duhet që ndroj një sekund, është dhe trajektoria e vrasjeve, sepse një gjë është që çdo vrasje është një e keqe e pa relativizushme, por një gjë tjetër është që të bombardohet opinioni nga ulëritësit profesionist që këtu kemi arritur aty ku s'mban më, që këtu vriten njerëz për ditë, Jo, jo, fare. E kundërta është e vërtetë dhe shifrat flasin me kokëforci. Në vitin 2012 janë vrarë 125 njerëz. Dhe krahasimisht gjatë tyre viteve shifra e vrasjeve është përgjysmuar. Dhe nëse vjet deri në fund korrikut kishim 38 vrasje, si vjet ishin vetëm 30. Dhe ky vit si 7 mujor janar korrik ishte viti me numrin më të ulët të vrasjeve në 30 vjet. Ky është fakt. Së është opinioni im. Po kjo nuk do të thotë që vrasjet, dhe sidomos mënyra dhe vendodhja e tyre, nuk janë problem. Madje janë problem serios. Dhe sidomos kur bëhet fjalë për shkakun kryesor të vrasjeve më të bujshme, që është ngrënia e kokave mes lumit shoqërisë në përrrugët e vendit. Dhe pavarësisht se po ta shohësh edhe tabelën e dhënave të krimit me pasojë jetën e njeriu në Europë, Shqipëria është ngjitur drejt mesatares evropiane. Nuk po përmend shtete që mos fillojnë memet, por le ta shikojnë tabelën. Jemi drejt mesatares evropiane dhe disa nga vendet e Bashkimit Evropian kanë më shumë vrasje. Ndërkohë që disa nga vendet e rajonit kanë më pak, si sa ne. Kur morëm në detyrë, Shqipëria ishte, nuk duke i fare, ishte nën fundin e pusit, sepse 125 vrasje në vit janë jashtë çdo lloj krahasimi me kuadrin evropian. Por gushti që na solli dhe këtu ku jemi sot, së bashku, ishte një befasi alarmuese. Një situatë e rënduar jo vetëm me vrasjet, si janë vetëm vrasjet, po dhe me disa shenja tjera shqetësuese. Pavarësisht se krahasimisht me vitet e mëparshme, në aspektin statistikor, me gjithë vrasjet e gushtit, ky vazhdon të jetë viti me numrin më të ulët, po me diferencë vogël tani më me vitet e mëparshme. Kjo nuk e ndryshon faktin se ky gusht dhe gjithçka ka ndodhur në këtë gusht duhet shërbej si shuplak për të ngritur në këmbë dhe për të vrapuar drejt objektiva shumë më ambicioz për policinë shtetit. A është e mundur, dhe si është e mundur për shumë, që policia e shtetit, akoma sot, tani që flasim, nuk e ka një përgjigje për fatin e njërit prej profileve më të larta të krimit organizuar në Shqipëri. Unë se kam dëgjuar. Është e papranueshme që me javë të tëra mëngjeset dhe darkat e shqiptarëve ekran me ekran
Dhe faqe në faqe janë bërë si një Big Brother i Kronikës Zez. Jo u vra, jo s'u vra, ai që ishte i shumë kërkuar nga drejtësia, dhe çfarë nuk dëgjoj njerëzit, lloj-lloj legjendash me Luan, me Bamirsa, me oligark, shto uje, shto miell, si një serial absurd për një nga figurat më të zeza të botës krimit shqiptar. Dhe policia shtetit sot nuk di ta thot akoma, ore, u vra apo nuk u vra? Kush e ka penguar, ta thot? Drejtori i policisë shtetit, që merr sot detyrën si një nga oficerët me eksperiencën më të gjatë në shkallët e karrierës policore, duhet të sigurohet dhe të siguroi që kjo dilemë të marrë fund sa më parë. Dhe nëse i kërkuari është vrar, t'i thuhet publikut që ky është vrar, nëse nuk është vrar, të gjendet, kapet dhe t'i jepet drejtësisë. Është e papranueshme që të zbulohen në vitin 2022 parcela me kanabis, për cilat për më tepër u është thënë më parë partnerve tanë të çmuar italian se pamjet fotografike të avionëve tyre janë të paqarta. Kanabisi i palishëm s'duhet ketë dhe s'ka arsye të ketë shansë më në këtë vënd, pasi faktikisht drejtuesi i mbarshëm i policisë për para ati që zvëndsohet sot e la fushën të pasër, jo bazuar në ato që thoshte apo thonin oficerët e policisë, por në bazuar pikërisht tek partnerët italian, tek ato fotografit që ishin shumë të qarta dhe janë shumë të qarta. Dhe le të jemi të qartë sot këtu në sytë publikut, sot fush me kanabis përjashto ca rëjnë për shkrepa, po fush, si ato fusha që u zbuluan, për cilat partneri italian thoshte një keni aty. Dhe nga këtu, a policia u thua, jo, nuk janë të qarta, mund të mbillet vetëm me bekimin e shefit komisariatit dhe të kujt i mbron ati i kurrizin, shpatullat, gjoksin si doni merni, në këmbim të haracit, naturisht, të përqarë. Nuk ka asnjë mundësi tjetër. Është e papranueshme që të imagjinohet dhe jo më që të ndodhi që të sulmohen biznese nga pikërisht ai segment i policisë shtetit që duhet merret me krimin ekonomik. Dhe kjo mund ndodhë vetëm kur trimat që marrin pjesë në këto reprezalje banditeske në dyert e bizneseve kanë bekim në shefit. Apo të shefit shefit tyre, se nuk ka si të ndodhë ndryshë. Prandaj, pastrimi më të eshëm i policisë duhet fokusohet tek shefat që japin bekime në këmbim të haraqeve dhe që e kanë vëndin në burg, jo në komisariat, jo në drejtori, dhe jo në rreshtat e partë policisë shtetit, se kush i shef nga punojësit e policisë nuk kupton më asgjë pse duhet ai
ose ajo të besoj tek ligji, tek puna, tek profesionalizmi, tek pasioni, tek merita e tjerë. Ardhja në kryet agjensisë së mbikëqyrjes policore, e një oficeri me përvojë në radhët e policisë, por edhe me një integritet të pacënuar gjatë një karriere të policore, është një garanci që do të thellohet pastrimi i nisur nga pararsi që sot merr detyrën e drejtorit përgjithshëm. Më fali, po është e papranueshme që të lulëzojnë katet dhe shtesat pa leje. Në pallatet që të kamurit ndërtojnë sa në det, sa në rër, sa dhe në mes Tiranës, sa dhe këtu në gjitur me Shërinë Skënderbej, që vetëm nuk bërtet pallati, shifni sa u zgjata o njerëz me mendje të shkurtër. Pa hyrë gjëmë këmë. Për kundrazi, gjëmbat më hynë mua të parin, që jam aksioner me gjithë këta, dhe gjëmbat pastaj më keqë akoma, ju hynë atyre njerëzve në fshat me duart me kalo, që i kap me zeltë madhë policia, për një mur avllije pa leje, apo për një ndryshim çatije pa leje, apo deri dhe qytetar që rast konkret i kapur për shtrim plagash pa leje. Shtrim plagash pa leje. Ky është kontrasti më i neveritshëm që mund të bëhet. Dhe kërkon një adresim të menjëhershëm. Të pamëshirshëm, do thosha unë, qoftë ndaj këtyre pasunarve që kanë miliona për kate e për laç, e për tulla, dhe që duhen zbrapsur me njëherë ma tanë vijës kuqet ligjit, sepse e kanë bërë vijën e ligjit si një litar që kërcejnë me lloj-lloj marifetesh, qoftë ndaj punonjësve policisë dhe inspektorëve të lloj-llojshëm, që qytetarëve ju tregojnë dhëmbët, ndërsa pasanikëve ju puthin këmbët. Për ca lekë të shelbura. Policia e shtetit duhet angazhohet fuqishëm dhe të mbështes një operacion të drejtuar nga Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit, bashkëpunim me Agjencinë Shtetërore të Kadastrës, me Endin Kombëtar të Banesave, me bashkitë e përfshira, duke filluar nga Bashkia e Tiranës, bazuar në vendimin e sotëm të Këshillit të Ministrave, me synim shëmbjen ose konfiskimin për interes publik, të të gjitha sipërfaqeve në pallate, qendra biznesi, hotele të ndërtuara në shkelje të ligjit. Këtë shkruan ligji. Dhe kjo nuk është zbatuar. Të gjitha katet apo metrat katror që do të konfiskohen, do të shkojnë për strehim social apo për mjedise pune për institucionet, se kemi akoma institucione që rrinë me qera, paguen qera, nga lekët taksa paguzve. Ndërkohë që një kadra 5.000 metra katror janë këtu në gjitur me Shërinë Skënderbej. Vënd perfekt. Do t'i marim, ose do t'na i japim. Dhe këtu do t'i bëj thirrje ndërtuesve të përfshirë në të çorbë kuris ligjit, që as mos tentojnë fare të përdorin blerësit apo përdorin klientët, blerësit e apartamenteve apo klientët e zyrave të hoteleve si pengje.
as mos mendojnë që ka rrugdalje tjetër përveç asaj të ligjit, i cili thotë se ndërtimet pa leje me qëllim fitimi, nuk flasim për fshatarët që ndërtojnë murin e avllisë midis shtëpisë dhe fermës, nuk flasim për qytetarët që shtrojnë plaga, flasim për milionerët që ndërtojnë pallate, që ndërtojnë kate pa leje, që hapen majtas e hapen djathas. Shëmben ose konfiskohen për interes publik. Plus paguhet gjop, plus shkohet në ndjekje penale. I ka të gjitha bashkë. E kemi miratuar pak kohën parë, po jo aq pak sa të mos kishte hyrë akoma në zbatim. Dhe sot në vendimin e qeverisë ju kemi dhënë të drejtën e parablerjes së metrave katror jashtë lejes me një çmimin real të tregut, jo me atë çmimin që shkojnë deklarojnë atje. Së është ai, me çmimin real të tregut, ashtu si kundër i kemi dhënë mundësinë ta dhurojnë si një mënyrë për të larë pjesërisht mëkatin, ta dhurojnë për popullin dhe për shtetin, çdo kat dhe çdo metër katror shtesë që kanë, që t'i krijojnë mundësinë ligjërimit të objektit, që do përdoret për të pastrehet, apo do përdoret për mjedise pune për shtetin, pa ka shkuar ata vetë në ndjekje penale. Çdo lek që do të mblidhet nga parablerja e mundshme, se mund thonë, shiko se këtë e kemi shitur, e ke shitur bleje, dhe do e blesh nga populli, që përfaqësohet nga shteti, dhe vazhdo jepja pastaj klientit. Do të shkoj shtrejnë, po o kështu, ose shko dhe përballu me ligjin, do paguash dhe gjobën dhe do të konfiskohet. Pra fondi, a i që do mblidhet, do të shkoj për shpronësime. Shpronësime tek unaza e re, duan lek. Këto lek këtu nuk mjaftojnë për gjitha, po një pjesë. Dhe nëse këta shkelës milioner do përdojnë në gjukatës korruptuar për të blokuar konfiskimin me ato teknikat e sigurimit padisë, siç ka ndodhur me disa, në disa raste që s'dua të zgjatem këtu, që janë skandaloze, një gjë është e sigurt, ata do blokojnë veten e tyre në çdo derë të këtij shteti dhe do shuhen si aktor ekonomik, do kenë pasoja shumë më të rënda se sa humbja apo riblerja apo dhurimi i katëve o i metrave shtesë, që asë ju takojnë fare, ja kanë marë qelit, ja kanë marë hapsirës, anash, që së shetyre fare. Bollë më ndërto me teorinë e faktit kryer, korrupto policin, korrupto dhe inspektorët, dhe në fund futi një legalizim fitimeve maramëndse në rrugë palishme. Zdo ketë më kur legalizime për kate apo metra katror paleje për qëllim fitimi, kur ta harojnë. A fati ligjoj legalizime ka skaduar me ko dhe godinat apo shtesat e ndërtuara paleje ose ato që janë në ndërtime sipër, vetëm mund të shëmben ose të konfiskohen në rast se nuk parablien apo dhurohen. Agjencia e mbikëqyrjes policore duhet të hap hetimet për gjithë punojësit e policisë që mbulojnë zonat ku janë ndërtuar këto kate dhe sipërfaqe pa leje. Nga gjithë puna e bërë për mbledhjen e materialeve në teren, del që ka dhe një pallat komplet pa leje në Tiranë, pallat 7-a, 8 kate, si s'në kujtohet, dhe natyrisht që shefi i komisariatit në zonën kërë ndërtuar i palat, s'ka se si tjetë shef komisariatit. Nuk ka se si. Lartohet për para
syve të gjithve një palat paleje dhe si ju një më këmë. Natyrisht tani, a i palat ose të shëmbet, ose të konfiskohet, ose do duke di. Po, që është jashtë që ka një zinxhir. Dhe unë mi kuptoj njerëz që thonë pse u kujtuat tani jo, në fakt ne nuk jemi kujtuar tani, fare, ne jemi kujtuar që ditën e parë që kemi arën të detyrë. Dhe edhe këtu në të fush, e vërteta është që ka shumë më pak shkelje sot se në të shkuarën, po kjo s'është fare ngushëllim. Dhe zbatimin e ligjit territor nuk e bën kryeministri, as ministri i brendshëm, as drejtori i përgjithshëm i policisë, e bën trupa që është atje, e ngarkuar të mbuloj territorin dhe kemi vite tani më që edhe këtë aspekt e mbulon policia shtetit. Dhe ky operacion duhet të jetë aq i dhimbshëm për milionerët që janë përfshirë, se këta janë ata që bëjnë kashillëku më të madh. Këta janë ata që njerëzve u thuhet ndajnë katet me mua. Se e kam edhe personale këtë betej. Dhe s'duhet përmend emra këtu, por asnjë emër nuk ka rëndësi. Duhet që ky operacion bëj që asnjëri më mos ta imagjinoj që mund të ndërtojnë një metër katror pa leje, se do të hyjë ca halleve që nuk ja vlejnë fare. Zoti drejtori i përgjithshëm, unë besoj që nuk e teproj, po them që brenda 100 ditësh policia e shtetit duhet dalë nga udhkryqi ku ndodhet. Dhe siç e ka pasur pararsi juaj, apo pararsi i pararsit tuaj, apo pararsi i pararsit pararsit tuaj, të plot, pa kushte, pa asnjë ekuivok, apo interferencë, qoftë e largët dita kur unë do zëm me gojën ti me një emër të vetëm oficeri policie, qoj këtu, qoj aty, dhe i tani s'ka ardhur, nuk ka shansë të vi, mbështetjen politike do t'a keni edhe ju. E kam bërë me ju bisedën të njëjtën që kam bërë edhe me të tjerët, për para se të merrin detyrën, telefonatave ju keni për detyrë t'i përgjigjeni, por kërkesave në për telefona ju nuk keni detyrë t'i përgjigjeni. Nga kushdo qoftë që t'vinë. Dhe vetëm ditën kur unë do t'ju marrë në telefon për t'ju ndërhyrë, ju e keni drejtë të filloni të bëni shërbime të kësaj natyre. Po kjo nuk ka për ndodhë. Policia rrugore duhet të iki nga pritat rutin në për rrugët kombëtare. Makinat inteligjente mund të kryejnë më së miri kontrollin e shpejtësisë. Së shpejti do kemi dhe sistemin e kamerave inteligjente, që do instalohen pjesë-pjesë në akset kombëtare të vendit, të fillojmë së shpejti me 200 km e para, dhe do mbyllë përfundimisht epoka e kontrollit shpejtësisë me sy, në përkthesa, në përkënde rrugësh. Por unë besoj që sot policia rrugore duhet të largohet dhe mund largohet nga të gjitha pritat në të gjitha rrugët kombëtare, se boll ka punë në rrugët kombëtare për të garantuar mos synimin e akseve, mos ndërhyrjet brutale, mos ndërtimet jashtë vijës që përcakton ligji etj. Etj. Policia kriminale duhet të ristrukturohet tërsisht dhe duhet të ndarë edhe më qartë vija e luftës me krimin e organizuar në shkallë kombëtare nga jo me krimet ordinere në shkallë qarqesh dhe bashkish. Kemi fituar avantazhe të rëndësishme në terrenin e luftës me krimin dhe nuk mundet kursesi të vijen më në pikpyetje, po përkundrazi duhen thelluar ndjeshëm dhe duhen thelluar pa humbur kohë. Struktura e krimit ekonomik, policinë e shtetit, është struktura më absurde, më jo eficiente dhe me thënë drejtën më kokforta përballë çdo përpjekje për ndryshim që është bërë. Por ajo që ka ndodhur, sidomos muajt e fundit, është që ka kaluar nga parazitizmi në aktivitet banditesk.
Kështu që duhet rithemelohet, të merret me krimin financiar në shkallët e larta të aktivitetit ekonomik të vendit, të merret me milionerët në shkallët e larta, jo si kategori, po ata që janë problem, aty ku biznesi ndërvepron edhe me politikën, dhe jo të dalë për gjah, adres më adres, biznes më biznes. Kjo është fundi që shqyre kemi kapur në fillim. Dhe bashkëpunimi me agjensitë e tjera të ligjzbatuese, që nga prokuroria, SPAK-u, Shishi, deri ke tatimet dhe doganat duhet çuar në një nivel tjetër. Dhe policia e shtetit duhet të fitojë kuota të reja besimi dhe kuota të reja mbështetje nga publiku. Unë ja u them shumë hapur dhe shumë drejt për drejt. Unë kam shumë besim, mbase më shumë se asnjëherë tjetër më parë, që ky leadership i ri me krye policën e ri të Shqipërisë, me drejtuesin e ri të agjencisë së mbikëqyrjes policore, me drejtuesin e ri të inspektoratit kombëtar të mbrojtjes territorit dhe me tjerët që do përzgjidhen në proces nga drejtori i përgjithshëm dhe vetëm nga drejtori i përgjithshëm, do të hap shpejt një kapitull të ri ndryshimi dhe arritjesh në funksion të forcimit trendit dhe të qetësisë publike, po mbi të gjitha në funksion të barazisë para ligjit. Askush nuk është mbi ligjin dhe çka thash për operacionin me katet dhe me shtesat është shumë i rëndësishëm edhe si mesazh shumë i qartë për gjithë. Për gjithë. Dhe ditën që cilindo emër që asociohet me mua apo me qeverinë për shkak të aktivitetit ekonomik të madh që ka, do të vihet përpara përgjegjësisë ligjore për cilindo shkelje, them drejtën, unë do jem dy fish i gëzuar. Cili do emër? Edhe policinë e shtetit vlen e njëta gjë si për çdo institucion tjetër dhe për çdo fush tjetër sot. Si dita me natën në raport me ku ishim dhe si nata me ditën në raport me ku duhet dhe duam të jemi. Ky është raporti. Prandaj forca përpara, drejt, pa u lodhur, duke e bërë natën ditë që e nesërmja të jetë akoma më e mirë për policinë e shtetit, dhe kur është akoma më mirë për policinë e shtetit dhe shumë më e mirë për gjithë qytetarët dhe për gjithë ata që kanë vendosur apo do të vendosin të jetojnë në këtë vend. Ju falenderoj shumë, mbase ishte një fjalë e gjatë, por ishte një fjalë që ka filluar të shkruhet çdo ditë që nga momenti kur mora vesh fatkeqësinë e madhe në Himar. Shumë faleminderit.